Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Përzdini sot buke dhe uj, do të mrekuloni nga jo që fari ndodh flokove. Soda e bukës ose birë karbonat natriumi është një produkt i zakon që mund të gjendet në pothuajse të gjitha guzhinat është shumë e përdorshme pas të ajo mund të përdoret si në ushqim, ashtu edhe në pastrim. Për më tepër, birë karbonati ka gjithashtu efektet të ndryshme, shëndecore dhe terapeutike. Kjo do të thotë që ajo ka aftësin për të ndaluar humbje në flokove dhe për të stimuluar o rritin e tyre. Bikarbonat natriumi dhe pronsë një shampo naturale, sepse mund të pastroj flokët. Ajo shërben si një zbutës, sepse mund të zbus flokët. Si që mund të shihni, ky përbërës ka përfitimet të jarë zakonshme për flokët uaj, prapse nuk e përdo atë në vënd të shampos të uaj të zakonshme. Bikarbonat në atri stimulon në rritjen e flokët. Në fakt, bikarbonat në atri umi mund të pastroj plotësisht flokët dhe t'i bëj ata të butë dhe të shëndetshëm. Stimulon në rritin e flokëve. Nëse flokët tua janë plot me toksina dhe kimikate, ajo du të nëzisë rritin e flokëve. Bir karbonati i natriumit do të pastroj flokët në mënyrë me efektive se qdo shampo. Kjo nuk është e gjitha. Ajo gjithashtu do t'ju ndimojë Të hiq një papas tërtin e tepër nga flokët uaj. Gjë që do t'i t'ilejoja ta të bëhen më të fort për një kom më të gjatë. Eliminon klorin. Klorin mund të dëmtoj flokët uaj. Gjithashtu mund të ndryshoj në gjurën e flokëve. Bir karbonat në atriumi heq klorin nga flokët dhe koka. Duke parendaluar dëmtimin e flokëve. Eliminon leminon betit e dëmshme të flokove. A i dini se gjdo gjel, shampo ose se laki flokove të mbetur, mund të dëmtoj floko tuaj duke i bëra ta me indyr, i ndyrë, por soda e bukës mund t'i i pastroj floko të natyrshëm. është një përbërës i domës doshëm, që përmjërson djeshëm cilësin e flokove, dhe heqë gjdo balsam ose mbetje shampoje, e cila siguron një shkëllqim të qëndrueshëm të flokove. Receta Gjishka që duhet të bëni është të përzini uj dhe bir karbonat në një raport prej i tre me një. Banin e mund se sa mërgjë që gjatë flokët, ashtë më shumë shampo duhet të përgatisni. Në është të këshilueshme për përzirje, 6 luk uj me një luk gjellë e sot buke, nëse keni flok në bishpatula tuaja. Ju duhet ta afiloni ta aventos një përzirjen nga rënja e flokove në skajet dhe të ambani ashtu për disa minuta. Pastaj ta të shpëlani me ujtë në grotë, në fond është të këshilu e shme që t'i lani flokët me një përzirje të uthullës ose molës dhe ujtë në një raport prej 4 me 1, për më tepër është e mundur të shtoni disa pika vaj esencial, siguroni që përzirja të mos hujë në syë. Flokët janë një pjesë shumë e brishtë e trupit të njëriut, por shumë i rëndësishëm për paracitje në jashtme. Ekspertë të thonë se edhe shampot përmbajnë substancat të dëmshme, si qërë sulfatit të cilat ka një ndikim të fort, jo vetëm të floku, por edhe gjithë organismin në përgjisi. Shëndeti i flokët është gjithë kosë në nënkërcenimin e ndotësve të jashtëm, por ndjikohet fort edhe nga mungesa e ushqyësve të rëndësishëm që mere në përmjet një regjimit të shëndechëm. Për rrjëdoj ekspertët të rekomandojnë aplikimin e produkteve naturale për të mirë mbajtur dhe ushqyër flokun. Një prej këtyre produkteve naturale është soda e bukës. Kjo e fundit përdorit për pastrim, gatim, por edhe kunder disa së mundjeve. Soda e bukës ofron përfitime të larmishme për flokët. Së pari, ajo e pastrona të dhe jep shkëlqim. Së dyti, ajo e bën flokën më të fort dhe stimulon në rritin e ti. Soda e bukës rigeneron flokët e dëmtuar duke i bërë ato më të shëndechëm dhe plot jetë. Për më tepër, soda e bukës nuk përmbanas një kimikat të dëmshëm, ndërsa për para për dërimit, Këshillohet të siguroni që nuk keni allergjik prej saj. Soda e bukës duhet përzirë me ujnë e pastër në një shishe qelqi ose plastike. Nëse keni flok të shkurëtër, përzini një luk gjell përzini një luk gjellë me sot buke dhe tre luk gjellë me ujnë. Nëse flok u juaj arrin dheri të kësupet, atëherë duhet të përdoni një gjusë më luk e gjellë me sot buke me gjashtë luk ujnë. Sa me i gjatë të jetë floku, aqë më shumë sot buke mund të përdorni. Maskën mund të përdorni në flok të lagur ose të thatë, duke aplikuar nga rënja të këmajat. Mbajni maskën për disa minuta dhe më pas, laj kokën me ujtë vakët. Për shpëllarje mund të përdorni një tretësir uthulle, duke përzir një luk gjele me uthull mole, me 4 luk gjele ujë. Dalon një rënjë dhe rris një flokë dhe në 5 cm në vetëm një muaj. Maskat për rritën e flokëve në kushtet e shtëpis janë të mira. Nuk kushtojnë dhe nuk kanë efekte ansore dhe për këtë i ja avlen që ta përdorni. Në disa flokë rezultati do të jeti me një hershëm, në disa të tjirë brënda pak javëve. Kini durim. Maskat për rritën e flokove janë testuar nga qindra gra, të cilat kanë pranuar se floku i tyre ka pësuar në të mrekulueshme. Së bashku me masa duhet të tregoni kujdes edhe për ushqimin. Nëse doni të keni flok të shëndechëm, konsumoni më shumë ushqime proteinike, dhe me zinkë si ara, mish, peshk dhe vezë. Proteinat të ushen flokun, zinku parandalon në rënjën e tyre. Për të gjitha femra që ka në rënjët të theksuar flokës është provuar se në shumë studime, se zinku është mënyra kryesore që lufton këtë problem. Maska për rritin e flokëve Filim ju duhet të ngrohë një dy filxan vaju liri. Pas ti ta keni ngrohur, aplikoni në flokë. Baj një kokon poshtë kur ta aplikoni për 5 minuta. Gjatë këtyre 5 minutave me kokë poshtë, ju do i bërni një masaj rënjë së kokës shumë butësisht. Me këtë masaj, ju do të stimuloni rritën e flokut. Më pas, vajnë e ullirit, aplikoni në të gjithë flokun, duke bërë edhe një masaj të majat. Me këtë masaj, ju do të luftoni edhe majat dyshe. Metoda naturale për të eliminuar zbokthin nga flokët. Zbogthi është një dukurie pa këndshme që prek si femrat ashtu edhe meshkujt. A i shkaktojnë nga një mikroorganizëm parazitar. Kjo kërpudh ndodhet në sasit të më dha, ose kur një riu është e prindje shëm taj saj, lëkura kundërve pronë duke kryuar zbogthi në lëkurë. Këtu do të mëson një zgjitit e dura naturale për të larguar këtë problem. Uthula e mëllës Pas të ti keni larë flokët, masajon një butësisht skalpin me uthull molle dhe më pas shpërlani me ujtë ngrot, bëjni këtë veprim tre herë në javë. Ju mund të përgatis një pashtu një përzirje me 2 luk gjelle lëng limonit të freskët, me 2 luk uthull molle. Aplikoni këtë mas në skalp dhe mbajni në kokë për disa minuta. Kosi është jo vetë më shqimi bukurisë përjeqme, por në shumë edhe në eliminimin e zbokthit. Përzini në një enë 200 ml kos me 50 ml lëng limoni dhe masajoni kokën për 5-10 minuta, më pas lani kokën për pa përdoru shampo. Ky trajtim jo vetëm që largon zbokthin, por edhe i e pshkëllqim floku tuaj. Soda e bukës ka vetit të mrekuhu është me mbi flokët dhe zbokëtin. Kryoni një pastë duke përzirë 50 gram sot buke dhe 50 ml uj të ftot. Aplikoni mbi flok të lagur dhe lëreni të veproj për 30 dhe në 60 minuta. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falimin diri që e pat videon tonë.